Zot minister, ju drejtoni, ta themi hapur, ju ministri që duket se për pak kyla pamartuar, duke shënë se kërënësuar me kabinetet e tjera ministrore, drejtoni ministrin e halëve? Është ministri e halëve, po është edhe një mundësi fantastike për të shërbyer. Sigurisht që e krahasuar me çka pas ministria më parë, që është trajtuar si një ministri qokash, unë gjykoj që po bëjmë gjën e dur. Dhe gjykoj që për një vit, ky është ndoshta ky vit do të hyjë në histori si viti i parë që s'kemë asnjë ditë vones, të asnjë prej këtyre skemave, as pensioneve, as ndihmës ekonomike, as aftësisë kufizuar. Ama që duhet bëjmë një transferim nga shteti lëmoshësh në një shtet që inkurajon punësimin, besoj që këtë e kemi arritur. Konkretisht, sa njerëz në nevojë kanë përfituar nga paketa solidare? Që çdo rritje e këtyre pagesave, automatikisht njerëzit duhet të kuptojnë që do të kërkonte një rritje të taksave, për cilën besoj që shumica e popullsisë nuk janë gati në këtë moment të kenë rritje të taksave. Është e vërtetë që në Suedi, në vendet e tjera nordike, pagesat janë edhe 2000 euro në muaj. Po sigurisht edhe taksat janë 50-60% të rrogës. Kështu që publiku duhet të kuptojë që ky lloj solidariteti që ja kërkojmë shtetit, automatikisht do duhet përkthehet në një dëshirë për të paguar më shumë taksa. Kështu që duke e hequr këtë si opsion, çfarë mund të bëjmë për ta përmirësuar? Ne kemi filluar një projekt pilot, që fatkesisht nuk ka përfshirë Kurbinin, por ka përfshirë gjithë qarkun e Tiranës, të Durrësit dhe të Elbasanit, ku kemi larguar nga skema ata që e marrin pa meritë dhe sot kemi pagesa deri në 80-90.000 lekë për ata që kanë mbetur në skem. Ju keni investuar shumë në mbrojtjen e zyrave të punës gjithandej që ndryshojnë vendin. E rëndësishme që t'i nxirnim nga zgjoqet zyrat e punës dhe t'i vinim në pjatë të qyteteve tona. Në momentin që vjet në 2013 zyrat e punës u kishin gjetur punë vetëm 700 vetave dhe kishin pritur vetëm 700 vetë, ndërkohë që tani kanë pritur 52.000. Besoj që fshati që duket nuk ka nevojë për kallëuz. Po kemi ende shumë për të bërë. Ne kemi bërë një vëzhgim dhe kemi konstatuar se edhe këtë vit është një numër i lartë i denoncimeve dhunës në familje. Besoj që këtë vit arsye pse kemi më shumë raste të denoncuara, është se njerëzit kanë më shumë besim ke sistemi, se nuk besoj që ky ka qenë vit më i dhunshëm se vjet. Që kemi kërkuar edhe punonjësve tan social, është që ndjekin çështjet, sigurohemi që ka një presion të shëndetshëm dhe të ndershëm mbi gjykatat që t'japin verdikte dhe t'japin vendime që më pas zbatohen dhe të mos trajtohen vetëm si procese ligjore, por trajtohen edhe si procese sociale. Pres që ky proces monitorimi në një farë mënyrë të kthehet në një bezdite për gjykatat që ne nuk e lëshojmë monitorimin derisa të sigurohemi që kemi vendime për dhunuesit. Keni fituar tashmë një betejë me skeptikët e shkollave profesionale në çështjet e ndryshme të vendit. Si ja keni dalë për të bindur? Unë besoj që njerëzit janë inteligjent, edhe kush mendon që populli nuk kupton, nuk duhet merret fare me politikë. Populli kupton që çkemë të thjesht do të pret që nga politika të flitet hapur e të flitet ndershëm. Dhe unë besoj që jo vetëm nga kjo ministri, po nga gjithë qeveria është folur ndershëm për çështjet arsimit. Ne duhet të kuptojmë arsye pse Gjermania prodhon makinat më të mira dhe mjetet më të mira elektronike, është pikërisht sepse njerëzit shkojnë shkolla profesionale ku mësojnë si prodhohet Audi dhe Benz dhe Volkswagen. Kjo që në këtë sens duhet kuptojmë që ajo që ne lakmojmë për perëndimin është fakt diçka që këtu e kemi përbuzur. Tek ne në fakt është përcjell një shqetësim për mungesën e teknikëve të mesëm në miniera. Ne nuk mund të hapim shkolla për nostalgji. Ne duhet të hapim shkolla për nevojat të tretë. Mirë që ju pam bashkë para pak ditësh me kryeministrin Rama në Berat qërkullonin zëra se nuk ishit apo nuk konsideroshit mos i namburua një kabinet. Kryeministri është një kapiten shumë i mirë i cili e sforcon ekipin për maksimumin. Ashtu si çdo trajner i mirë një ekipi mundohet të kapi rekorde, më vjen mirë që të gjithë si ekip kemi një ambicim më të lartë. Pastaj të tjerat, sporti thashë e themeve është një sport i vjetër, po ishtë një sport që mëse luaj, fatkesisht. Ne tentuam të merrnim një koment për dasmën nga Ministri Veliaj, por ai shmanget nëpërmjet një këshille të bukur. Ja vlen, nëse s'e martuar kur do ta provosh. Nuk e martuar. Ja vlen.